Në fushatën për zgjedhjet e pritshme politike të 11 majit, shëndetësia ka një fokus të veçantë në ligjërimin e kandidatëve. 12 vite përpara kishim spitale të rënuara. Rreth parë kemi një sistem të nënfinancuar. Ky buxhetim keq përdoret, keq menaxhohet dhe abuzohet. Kujtoj këtu koncesionet shtetësi. Ka ndikuar drejt për shërbime më cilësore për qytetarët. Rimbursimi i ilaçeve, i cili qanë shumë. Kemi trefisuar edhe buxhetin e dedikuar për barnat. Për sa i përket tumoreve, plani është krijimi i atij që ne quajmë Instituti Kombëtar i Tumoreve. Në 2013 nuk kemi patur as alternativat e linjës së parë të trajtimit. E bën dot drejtori i spitalit sot që ne blerjet, prokurimet, ndërtimet e spitaleve të reja, punësie pa okejin e ministrisë? Nuk e bën dot. Atëherë çfarë autonomie është kjo? Në 6 spitale të tjera, të cilët kanë aplikuar për kartën e autonomisë menaxheriale, e cila në fakt jap rrugën edhe autonomisë financiare në vijim. Nuk po themi neve që do të bëjmë ne mrekullit. Mrekullit janë të ndrojmë mindsetin, të ndrojmë mentalitetin dhe të themi që shëndeti është i pari. Rritja e mëtejshme cilësore e shërbimeve për qytetarin.